Luani, Bura Graqofshi, Hugo Chavez i shenjës Luanit, ka qenë presidenti i 61 i Venezuelës dhe nuk ka qenë as astrolog, as filozof, e megjithatë ai ka hedhur hipotezën në thonjza që planeti Mars dikur lulëzonte në një jetë të civilizuar që më pas u zhduk, sepse burimet e tij etike u thanë dhe u helmuan nga egzagerimet e kapitalizmit. Marsi me kapitalizmin. Dhe këtë e ka thënë në një seksion zyrtar të OKB-s, të Organizatës Kombeve të Bashkuara. Mua më pëlqen kur persona të mëdhenj dhe të rëndësishëm përhumben në teori apo në fantazi ekstravagante, edhe pse mbase mund mos jem dakord. Më pëlqen fakti që këta njerëz zbulojnë dhe një aspekt të tyre që mbase nuk do të vinte kur radha ta zbulon edhe një herë këtë periudhë. Më pëlqen fakti që këta njerëz zbulojnë edhe një aspekt të tyre që mbase nuk do të na vinte radha kur, ose nuk do t'i vinte radha kur ta zbulonin vetë. Kjo që sapo thash vlen dhe për ju, o Luan, Bura Graqofshi. Sipas mënyrës time të lexuarit të yjeve, pra të mesazhit që unë perceptoj nga yjet, jeni në javën kur ndoshta do t'ju bënte shumë mirë sikur të mos tonit të njëjtat gjëra, por të zbulonit edhe një aspekt tjetër tuaj, një aspekt tjetër të personalitetit tuaj, atë që ka të bëjë me fantazin apo me ëndrat, qofshin edhe të çmendura në thonjza. Kjo gjë do t'ju pozicionojnë ndryshe në sytë atyre që mendojnë se din gjithçka rreth jush dhe që ju njohin mirë.